SNK, për shëndetje e senka, që informacioni përmbajnë fillimisht këto certifikata? Doja ta njësja pak nga informacioni që t'i dhe pak më parë, pasi janë 7 shtetet të bashkimit e Europian të, të cilat nga dita e njësër me ka njësur të testojnë apo të lëshojnë edhe, edhe certifikata të digitale COVID-19. Këto, këto certifikata do të mërmbajnë informacioni të rëndësishme sa i përket lovizje lë, së lirë të udhëtarve gjithë një duke folur vetëm për shtetet antare të bashkimit e Europian. Në këto certifikata do të dëshmojt nëse një person është vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës, Nëse, ka një, nëse do të dëshmoj se është shëruar për të stish nga COVID-19 dhe nëse ka një test të realizuar brënda 72 orve që rezulton negativ nda i COVID-19. Do t'jenë certifikata të unifikuar në të gjitha vendet e bashkimit evropian, si që përmenë dhe, dhe më par, është një loj gateway e cila ka ju në, në, në funksionim në shtetet e, në shtetet e unionit të cila do të verifikojnë të certifikata për të fruar sigurit e kështetarët. Dhe në këto certifikata do tjetë edhe një kod sigurie dhe firma e se si star në mënyrë që të mos ketë edhe hapësira për falsifikime. Po për cela vende do të jenë të vleshme këto certifikata, pra do të jenë vetëm brenda Bashkimit Evropian për të lvizur me me njëra tjetrën, pra brenda këtyre vendeve udhitarët apo edhe jashtë jashtë vendeve të Bashkimit. Këto certifikata këto certifikata do të jenë të vleshme për shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, por pa haruar këtu edhe Islandën, i të Norvegjin dhe Zvicrën. Të, nuk do t'jen të përjashtuar asa ta shtetas të cilët janë antar të bashkimit evropian, apo dhe familjarët e tyrë, por të cilët nuk i përkasin komësis të njërës në shteteve antarët të bëjes edhe vizitorët gjithashtu të cilët kanë të drejtë të udhëtojnë brenda vendeve të bashkimit e Europian, do të mund të marrin një certifikat të tjil. Êshtë të domozdoshme të theksojt faktisht që, që kjo dokument nuk do të shërbej si një si një certifikat apo një leviz shmëri për të gjithë qytetarët, si kunder ne mund të mendojmë që mund të levizet një shmëri në vendet e bashkimit e Europian, pasisht një certifikat e kufizuar që do të funksionoj dhe i në korik të vitit 2022. Por, E marim një shëmbull, si kur një qytetar nga Shqipëria është i vaksinuar me vaksinat e miratuar nga vendet e bashkimit e Europian, për shëmbull Pfizer-BioNTech, ose AstraZeneca, Moderna e tjerë. Në momentin kur ne preferojmë që të lutojmë drejt këtyre vendeve, duhet jemi pa tjetër të pajisur me një certifikat si e atyra, apo të japim një dokument që aprovon faktin që ne jemi vaksinuar me këtë vaksin. Si kundur e thasht dhe më parë, certifikatat COVID-19 janë të vlefshme për vendet antarët të bashkimit e Europian. Ende nuk ka një vendim për vendet e Balkanit për ndimor. Por ajo që ka është vënëre në vendimet e Komisionit Evropian është fakti që të gjitha shteteve antare të bashkimit Evropian u është lën hapsir që në, që në dokumentet që personat duhet të plëtsojnë është edhe mundësia që të njët një nga vaksinat, vaksina kineze kinezet cilat nuk është të miratuar nga EMA të mund të njët nga shtetet antare të bashkimit Evropian. Si që thash, endër nuk ka një vendim për vendet e Balkanit përëndimor. Certifikata është e vlefshme për shtetet antare të bashkimit e Europian. Nuk të momente si mund të lvizin, qytetarët e Shqipëris drejt vendeve të bashkimit e Europian, drejt shtetet të bashkuarat Amerikës, apo drejt vendeve të tjera? Diri më tani, në i Olbenja, qytetarët mund të marrin dhe informacionet e nevojshme e para është dëshmia që një person ka marrë të dyja dozat e vaksinës, dëshmia e dytë që vërteton që është negativ ndaj COVID-19 brenda një testi i realizuar brenda 72 orve, dhe një dëshmi që është shëruar nga COVID-19. Këto janë paka shumë edhe... Pa dhe... përshështë faktit se se cili për shteteve ka edhe kushtet e veta edhe ma di duhet edhe një ju e fort për të treguar sepse po utohet drejt këture shteteve. Êshtë të vërtet, si sa thashtë dhe më parë, në shtetë, bashkimi Europian nuk ka dhënë të drejt shteteve antarë të bashkimit Europian, që në momentin kur këto certifikata do të lëshohen, të jepet e drejtat për të përcaktuar nëse do të pranojnë, një person të vaksinuar qoftet e vaksinën kinezë e cila nuk është aprovuar nga ima. Do tjetë në barësit e autoriteteve të se cilit shtet. Të të shojmë se si do të të funksionojë duke qënë se tani është edhe sezoni veror, ndoshtë të kemi një lejmë edhe sa i takon qytetarve nga Shqipëria dhe Balkani për një mërë. Përse marë. janë duke insistuar gjithë një më shumë në certifikata digitale për të hapur turizmin, për të hapur ekonomin dhe për të rikëthyër normalitetit.